Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi ka deklaruar sot se kryeministri i vendit Edi Rama është në dieni se Valdrim Pietri, kryetari i zgjedhur i Bashkisë së Shkodrës, si dhe drejtuesi politik i Partisë Socialiste në Shkodër, ka qenë i dënuar për trafik droge në vitin 2003. Në një dalje nga Selia Blua i tha se heshtja nuk e ndihmon dot Edi Ramën për të mbuluar të vërtetën. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi nga Selia Blu tha se Valdrim Pietri është subjekti i dekriminalizimit pasi rezulton i dënuar për trafik droge në Itali. Ai tha se shefi i qeverisë detyroi Valdrim Pietrin të gënjente hapur qytetarët shkodran ditën e djeshme. Për Bardhin e Dirama po e fakton me heshtje denoncimin e Partisë Demokratike e cila kërkoi ditë më parë prokurorisë të nisë menjëherë verifikimin e pastërtisë së figurës për kryebashkiakun e ardhshëm të Shkodrës, Valdrim Pietrin. Valdrim Pietri është njëri prej tyre. Edi Rama e ka ditur se Valdrim Pietri është i dënuar në Itali për trafik droge, por sërisht i besoi atij drejtimin politik të qarkut më të madh të veriut në vend. Heshtja e Edi Ramës tregon se ai e ka ditur këtë fakt kur e emroi Valdrim Pietrin drejtor të hipotekave, kur e emroi prefekt të Shkodrës, kur e emroi kandidat për kryetar të Bashkisë Shkodër. Me një trafikant droge në krye të Bashkisë së Shkodrës, Edi Rama kishte ndërmend t'ia dorëzonte Shkodrën edhe zyrtarisht krimit të organizuar. Edi Rama nuk ka ndërmend të mbajë asnjë përgjegjësi që i ka propozuar qytetarëve të Shkodrës për kryebashkiak, një trafikant droge të dënuar në Itali në vitin 2003. Dje Edi Rama e detyroi Valdrim Pietrin të gënjente qytetarët e Shkodrës dhe të pohonte se ai nuk ka qenë asnjëherë i arrestuar, i dënuar apo i dëbuar për trafik droge. Edi Rama kërkon ta kalojë në heshtje këtë fakt tjetër të rënd të bashkëqeverisës së tij me krimin organizuar. Edi Rama i ka të gjitha mundësitë institucionale që të verifikojë brenda 24 orësh që akuza e Partisë Demokratike se Valdrim Pietri është subjekt i ligjit të dekriminalizimit dhe një person i dënuar për trafik droge në Itali është e vërtet. Heshtja e tij provon se ai e ka kryer këtë verifikim. Prandaj Edi Rama, si njeriu që në politik ka promovuar vetëm trafikantë dhe vrasës, i mbetet vetëm një zgjidhje, të ikë bashkë me Valdrinin.